Kreu i grupit militant i shtetit islamik është një figur hije, i cili është shumë i kujdesshëm që të mos zbuloj vetën dhe vendodhin e ti. Në tetor të vitit 2011, SBA ka caktuar zyrtarisht Bagdadin 24 vjeqar si një terrorist dhe ofroj një shumë për 6 milion dolarës për blim për dhënjën e informacionit që ndimon në kapin e ti. Ky është bosi meksikan i drogës dhe është pjesë e kartelit Sinaloa, e cila kontrabandon kokainë dhe heroinë në Shtetet e Bashkuara. I njohur si El Mayo Zambada, 68 vjeçar, është një nga dilerët më të mëdhenj, më të qëndrueshëm dhe më të fuqishëm të drogës në Meksik. Ai ka bërë një kirurgji plastike për të maskuar veten e tij dhe për të mundësuar atij të lëvizë lirë në Meksik. FBI-ja ka ofruar një shërbim prej deri në 3.5 milion dollar për informacion që çon në kapin e tij. Ky është një kirurg i syve që ndihmoi themelimin e grupit militant Jihad Islamik Egjiptian. Al-Zahiri është kreu aktual i Al-Qaedës pas vdekjes së Osama bin Laden. Qeveria SBA-s ka ofruar një shumë për 16 milion dollarësh për blim për dhënien e informacionit që ndihmon në kapin e tij. Kreu i dyshuar i mafjes siciliane Cosa Nostra është i njohur për stilin e jetesës së tij, të përdorimit të grave, ngasjen e makinave të shpejta, përmbajtjen e orëve Rolex etj. Ai është në arrati prej vitit 1993 dhe është një nga bosët më të kërkuar të mafjes italiane. Ibrahim, 60 vjeçar, është njeriu më i kërkuar në Indi dhe është në listën e të kërkuarve të Interpolit për mashtrim, konspiracion kriminal dhe drejtimin e një organizate të krimit të organizuar. Ai është udhëheqës i grupit të krimit të organizuar D Company, e cila është angazhuar në çdo gjë nga droga e deri te vrasjet me pagesë. Një nga njerëzit më të kërkuar në Afrikë, Felicien është akuzuar se ka financuar një nga genocidet më të këqija në histori. Në vitin 1998, Gjykata Ndërkombëtare Penale për Ruandën ka ngarkuar Kabuga 80 vjeçar për krime duke përfshirë genocid në lidhje me masakrën e më shumë se 800.000 ruandazve në vitin 1994. Ukraina, si 69 vjeçar, besohet të jetë bosi i sindikatave ruse të botës mafioze. Ai përshkruhet si gangsteri më i rrezikshëm në botë dhe është i kërkuar nga FBI-ja për pastrimin e parave, konspiracion dhe mashtrim. Raportet thonë se gjendet në Moskë. Nëna britanike 4 fëmijëve kërkohet pasi që dyshohet se është njëra prej terroristëve më të rrezikshme në botën perëndimore. Ajo është e njohur si Vejusha e Bardh, 32 vjeçare, dhe ishte bashkëshorte e njeriu të cilit ka bërë atentat vetvrasës në Lindsay të Gjermanisë. Ajo është njëra prej figurave më të rëndësishme në grupin terrorist Al-Shabab dhe besohet të jetë përgjegjëse për vdekjen e më shumë se 400 njerëzve. Josef Kony është kreu i rezistencës së ushtrisë së Zotit. Ai ka nxitur vrasjen e civilëve në Ugandë, Republikën Demokratike të Kongos, Republikën e Afrikës Qendrore dhe Sudan. Në udhëheqjen e Konit, 54 vjeçar, besohet se kjo ushtri ka zhvendosur 2 milion njerëz dhe është përgjegjëse për rrëmbimin e 30.000 fëmijëve, të cilët janë detyruar të bëhen fëmijë ushtar dhe sklever seksi. Ai akuzohet nga Gjykata Ndërkombëtare Penale për krime lufte. Kent Mama Jones është përcaktuar nga qeveria e SBA-ve si njëra prej terroristëve femra më të kërkuara në botë. E njohur si zonja terrorit, ajo u bashkua me Shtetin Islamik në vitin 2013, ku është martuar me hakerin Junaid Hussein. Burri i saj është vrarë në një sulm ajror në gusht, kurse emri i saj është shtuar në listën e sankcioneve të OKB-s, që do të thotë asetet e saj janë të ngrira dhe asaj janë ndaluar të gjithë fluturimet. Jones, 46 vjeçare, akuzohet për përdorimin e mediave sociale për të rekrutuar njerëz për t'u bashkuar ISIS-it.